Nuk e dim si është situata, po mund ta diskutojmë pak më vonë për nivellet e tjera të onkologjisë, por në vetvete kjo është një sëmundje që ka vetëm sfida edhe probleme. Zonja Tafaj, ju nisë ta tregonit pak historinë tuaj. Dhe kur ne flasim për kancerin e gjirit, flasim gjithmonë për diagnostikimin e hershëm që është gjithmonë i suksesshëm. Kishit dëgjuar ndonjëherë për vet diagnostikim, për diagnostikim të hershëm? Kisha dëgjuar, natyrisht, dhe kjo është arsyeja sepse pata alert. Do të thënë me shenjat e para që më shfaqën, unë direkt u drejtova tek mjeku. Pavarësisht se mjeku i parë ku kam shkuar vërtet është ka qenë i pakujdesëm, se unë kisha shenja të dukshme dhe ai bëri një eko dhe nuk më dha asnjë lloj alerti për të vazhduar diagnostikim. Të thash diçka normale. Të thash diçka normale. Por përsëri unë alertin e kisha dhe natyrisht që në një farë mënyrë vazhdova vetë kontrollin derisa pastaj arrita ta dalloja masën me dorë. Edhe gjithsesi arrita ta kap. Edhe ishte në fazën e dytë. Fazën e dytë, po. Domethënë ju e keni kapur në fazën e parë me vetë kontrole dhe me... Mund ta kem kap në fazën zero. Me alertin, me kujdesin që kisha, natyrisht, se unë jam në sistem shëndetësor gjithashtu vetë, në shëndet publik, dhe natyrisht që e kam informacionin, por prapë se prapë, desha të them, termi që duhet përdorur i sakti nuk është parandalimi. Në fakt në këtë rast bëhet fjalë për diagnostikim të hershëm. Sepse diagnostikimi është faza e diagnostikimit është vendimtare. Do e thonë natyrisht mjekët dhe mjekja dhe... Po jo gjithmonë e thjesht për tu diagnostikuar në fazë fillestare, me sa duket, sidomos duke ju referuar dhe rastit tuaj. Po, natyrisht do flasi doktor Resha më shumë për këtë, po nga eksperienca ime personale, është shumë e rëndësishme që të jemi alert, kemi shumë kujdes, pavarësisht se mund të rastisim në një moment diagnostikimi që nuk është ndoshta shumë i përshtatshëm apo që të na japi një orientim të duhur. Në fakt, kjo është eksperienca ime, se nuk dua absolutisht të unë kam atë respektin më të madh te mjeku, se te mjeku fundi ja shkojmë kur kemi atë hallin e madh. Por rasti eksperienca ime nuk ishte një shembull i mirë, minimalisht ai mjek, për atë shenja që kisha unë duhet më kishte dhënë, faktën kështu më thanë mjekët. Ishte mjek familje, mjek jo, specializuar? Jo, në një klinikë private. Në kuptoj. Por që eksperienca ime me të ishte vërtet për